ishte marsi 1967. Unë e di si u gdhiva, po punë që e ajo më i bi, ja? Punë. Taxi light shines so bright. Po presa Randin, ma ka sjell shpirtin majtundës. Ndërkohë u futa në Facebook dhe pash një gjë shumë të bukur. Do të tregoj historinë e Teodorit, që është 3 vjeç dhe shkruan me dorën e majt. Ai kishte bërë disa gjëra shumë të bukura, por unë po kaloj direkt në temë, sepse unë mora maman e tij në telefon dhe i tash ma tregoj sepse u bëra shumë kurioze dhe ishte me të vërtetë ishte shumë fani. Dhe ajo tha, kur Teo erdhi nga kopshti, unë i thash se çfarë kishte mësuar në kopësht. Dhe ai gjithë qef po i thonte, po, unë kam shkruar këtë. Ajo qesh dhe i thot, po tjetër, unë kam shkruar këtë. Ajo i thot, po tjetër, ajo vazhdon dhe duke qeshur. Po tjetër ke shkruar, i tha ajo. Po, tha i, kam shkruar një gjë shumë të madhe. Kjo ishte gjëja më e bukur për Teon, po ishte e bukur dhe për mua dhe për të gjithë stafin e Dance With Me. Unë, Teon, pavarësisht se Xhagjerandi nuk është këtu, ne e puthim dhe përqafojmë fort, por e puthim dhe nga Alketa, edhe nga Valpona dhe nga gjithë stafi jonë që është Dance With Me. Teon! Chili, chili. E, Randi, është një histori shumë e bukur shpirti. E ka emrin Teodor. Jurgeni dhe Irsi.
E kërceu mirë Michael Jackson Soili pjesën? Shumë. Absolutisht. Shumë. Urime balerinëve të televizionit Klan, i përshëndesim gjithmonë dhe ja ku vim te Mr. Soili. Të lutem, a vendos pak edhe njerë Billie Jean nga fillimit, bëj dhe njerë atë lëvizin interesante, rande se më ka habitur fare sot me atë lëvizin e Belit. Po syset nuk të njerë dje mua? Bëj pak atë lëvizin, da shikojmë pak? Michael Jackson is alive! E ke patur Michael Jacksonin shok të ngushtë që ti ka mësu ka shmirë lëvizjet. Michael Jackson e gjithë brezi i me kanë kushurit parë, jo, shok. Në syzet, nuk do mje vje mua, më the do t'japë ty se ti më sole fatër në kaluar. Mora 10 pikë, pëse s'mi dhe syzet? Jo, ti nuk mi more, sepse ike. Dhe kjo s'pa për qenë, se e shenje keqe, nuk e shenje mirë. Ti dëgjoj mirë andej parashikimet e motit se si janë dhe pasaj do këthejmë pak të këmarjana. Se nuk e mbyllë do t'ka i shkurt me ty, Marjana, s'mundëm do të. Robert! Jo, më përqenë Marjana se lëvisë si një hapse tape, vazhdimisht. Kërse Vënë me fërku kom në Marjanës, fërku dhe ti. Randi lëvisë si ata pecët që bëjmë petë, i thyrë. Isha me pasqyra, Berto, dhe aroma me lonë syzet edhe kisha frikë mos i thyrë, se... Oke. Por në fakt, e gjitha kjo që ndodhë, është, si të është, unë e shofë si një përqasje shumë interesante i njerëzore, që të thuash diçka për vetën tënde në një manjerë kaq artistike. E shofë dhe si një mënyrë në fakt të performancën e Randit me Marianën, do në që na japin çdo natë. E shofë si një mënyrë shumë të bukur për të identifikuar raport me neve, raport me publikun, raport me të gjithë tjerët, në një mënyrë shumë originale, që është humori. Dhe që unë vërtet ndje e mirë edhe mendoj që mund të bëjë ndërhyrje si ta dua unë e mos keq kuptohen fare. Kjo gjë më bën të ndjehem shumë komod. Valbona? Marjana, me Randi në fakt sa herë që dali në skenë krijon një atmosferë të mrekullueshme. Kanë aq shumë humor, janë aq artist. Edhe në fakt sot Randi ke lëvizur më shumë dhe më bukur se asë njerë tjetër. Ato lëvizjet më përqyen... Që mbretit e mbretresha? Sko ambientohet do të me skenën, kujtën se janë oborin e mbretit, akoma. Janë në fakt. Shumë bukur. Ilir! Unë fakt do t'ju për një pyetje. Si unë dihet ju si fillim? Më falë? Si unë dihet, si unë dihet në të kërcim? Dhe që ju ndjem shumë mirë. Vërtet? Po, për ashtu e se... Apo t'jesht po e thua këtë gjë? Urdo? Vetëm po e thua këtë gjë? Jo, e them me gjithë shpirt që kam bërë vetëm një provë, se profesor Albi ka qenë në spital. Pra, me sa prova keni patur juve, ti ndjesh mjaftë mirë? Unë ndjem me një provë me Irsin, edhe me Albin në fillim, edhe me gjusën prove me ty tani për para se t'hymë. Atere pas keni vetër shumë jo dhe, vetëm për një prove gjusën? Jam i talentuar, mos më shifë shumë. E vërre. Nga anë ime unë në fakt të kam parë që në këtë kërcim ke lëvizur më shumë se herët e tjera, dhe të them të drejtën mua më pëlqen kjo pjesa e kësaj gjëje që ti ke lëvizur, për përsa i përket koordinimit dhe pak për dëshiruar. Shumë, se edhe unë e kam klavikullën e thime si Graciano. E kene tjeti, për. Kështu që e kam qikë vështirë dhe unë të t'ju vlerësojmë të në këtë pikë, sepse do duja që t'kishit pak më shumë prova, që t'kishit arritur pak më shumë mundësiku dhe ju t'ishit më të qetë me lëvizjet tuaja. Marjana, tani më thuaj pak ati në pub, si kërceve ti dhe qëfar bërë aty dhe si ishe veshur dhe qëfar thanë kur t'pan atje me kupë në dorë, t'lumëtur. I ka pasnejt ke Berti, ta që i ka ndru, i ka që ke bonën. Jo, se kam bonën, duaj lirin. Mos lëviz shumë randi se më hedhë. Lëviz me t'kesh një femër kaq seksi sa ty në kra. Dhe mos lëvizësh, qaja mund të ndruë. Marjana, të nuk e prisja nga ty që të më trathosht të formë.
Vetëm se unë nuk t'jap 10-ta. Robert, është gjoja. U futet edhe ti në listën e që kërkojnë në pik. Berti është gjoja. Berti, rita shihet. Do të vit ta luaj edhe ty tash? E bëre tani, e bëre këtë gjë ti. Hajde. Hajde luaj një. Hajde. S'kam nevojë fare. Hajde. S'kam nevojë. Hajde pra këtu. Nuk do vish? Mi ta tregoj historinë e pubit. Duhet para se të bësh një gjë me mua, Maria, do ta mendosh mirë. Po do vi pra nesër vetë. S'është pak sim. Po do vi nesër. Okej. Do ta them frëngjisht. VLV e kam thënë një herë këtë më duket. Po thuaj prap. Jo, jo, nuk e them. Jo, do të them historinë e pubit. Shkova me këto gocat në pub, gjithat asnjëra s'ma vari fare, se u futëm në pub. Vetëm komplimenta këtyre ju bonin. O rush, o pjepër, o moll, o kumbull, o seksi. O pjeshk. Pale, pale, kishte dalë dhe moda. O dy pjepra, se që ishte kjo tënqa dy pjepra. Se që a ishte kjo nuk e kuptova. Ti, ku vajte ti? Të të bëjnë edhe ty një këshu një skaner të plot. Unë të shi po e marrë vesh se edhe s'ka marrë në prova dhe tani po e marrë vesh që pas ka ndodhë. Unë i shkreti si gjithë burrat në shpi, se ka ardhë koha grave. Shkova shpi, fjeta gjumë, u lodha shumë, 3-10 i nuk janë të leta. Po Mariana ka energji dhe ka dhe moshën për pub. Robert Pikët, unë, në fakt, me që më plëcua jo dëshira ime që Mariana ta merte njerë kupën dhe arriti, do t'i rikëthem dhe njerë Dance With Me me kërkesat donë e plota atë që mendojnë që në fillim. Të gjithë e kanë nga një kupë ose dy, se cili është kënaqë një herë në Dance With Me nga ky moment, se cili duhet t'i shtrëngoj ripat fort, t'i avi maksimumin që t'mari pikë. Që nuk dua t'i vikej që asë kujt për pikët e mija, sepse aji nivelli pikëve të mija duhet jetë aji që duhet në fakt si që unë perceptoj. Dhe nuk ka pse asë kush të ankohet ose t'i mbetet hatë. Pra, që ka ndodhë dhe tani, harroni pak e randë. Ne të duham këshu si je, Berti. 5 pikë. Galbona? Shiko, me gjitha të paragraf që the, 5 pik në vure shumë. Vura shumë, bravo. Duhet në kshevoni dysh, se kemi me rak. E ram, vura shumë, vura shumë se merdi keqë, serozisht. Mos vi keqë, ne nuk e kemi fare. Ne me lozim. Kjo është loj zemër, nuk është konkurencë. Jo, jo, ashu është. Ashu është. Po është, është edhe pak. Është edhe pak kërcim, duhet jetë edhe pak kërcim, jo shumë. Që që me lejoni mua të futem dhe njerë tjetër në ato sirtarët e vjetrat të kontratës që bëra me klanin për të gjukuar drejt edhe për dhënë notën që duhet. Niveli pikët një përthem dhe njerë, mos të gjerët atyre është ky. Pikët, Bona. Sot, Erand, ke kërcyer më bukur se kur për mua. Përveç atmosferës dhe artit që ju bëni atje në skenë dhe që unë e vlerësoj ashtë masër shumë. Dhe me qënë se Mariana, në fakt, nuk kërce u aqë bukur sa ty, po ti e kompesove, unë ju japë 9. Ilir. Gjo, nga ana ime, unë duhet t'ju falenderoj që vazhdoni të vini këtu me atë pozitivitet që keni, me atë imajin të uaj që keni kajtë të jashtë zakonshëm në audiencën shqiptare. Për mua, unë duhet t'jap 6 sot, dhe nga ana ime, duhet që të kuptoni këtë gjë që këtu, edhe si kur t'jeni fitues, edhe si kur t'jeni t'humbur, gjithmonë dhe jeni fitues. Se po e pysja tani dhe i thash, po ti pse sapi Instagram si Mariana, se Mariana e ka Mari Madalen, e ka shumë të veçantë emrin. Po ti si e ke emrin, i thash, ke ndonjë profil, sigurisht që kam, tha e kam? Erand Sojli, Cafe Del Mare. Cafe Del Mare, Erand Sojli, në hap një kafe në Durrës, me që e kemi vëndin më të afërt me detin. Do kesh sukses të paparë, se do mos po t'jesh vetë ati prezent me këto batutat originale. Erandi dhe Mariana, duar trokitje!